1800, 901, 2000. Ka 2 muj. Ka Ketë 2 janë, muj. Ketë një ketë kohë, janë a? mas janorit, ketë janë mas Ketë janorit. Gjilani është vend zë të një. A Ferizaj është ka sipërfaqe më shumë dhe është ma letë me jetu për njerëzit e varfër. Dikur ishin gjitha, banorë kemi pak, banorët janë shpërngul. Sa banori? 27 familje, 30. Tash krejt janë 5 familje. Pjesa jonë shpërngulën ka Ferizaj, edhe pse bën unë Ferizaj për shkak se është çmimi më i lirë se në Gjilan. Kjo drejtori ka pasën afër 600 nxënësave. 2010-ën, si drejtor, po ta 300 nxënësa, 2010 në 300. Drejtorit pas Ardhshëm, meje, 70 nxënësa, tani ka dikun 40 nxënësa. 10 lopë të mëdhaja të qumshtit, 10 lopë qumsht. Edhe 10 viqa, edhe kam 20 copa dele. Kom shit një 7-8. Po kujdes për ta? Po, nuk ka problem këta. I si vjetit, a? Po, këtë janë si vjetit, ka 2 muje. Ja, lo, qaj ku ka i jeshëm. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Sllakovc Tult, edhe jena taku me Jakup Ibrahimin, me Bacin Jakup. Bacin Jakup, qysh je? Mirë, faleminderit. Me shnet? Po kalojmë. Apo bën heq? Përgjithësi mirë është. Shka ka në këtë Sllakovc, Bacin Jakup? Në Sllakovc, dikur ishin gjitha. Dikur ishin gjitha. Po. Tash? Tash, aja shka është ma kryesore, banor kemi pak. Sipërfaqe edhe atëherë edhe tash nuk humb. Qajo është, a? Po qaja është, ama banorët janë shpërngul. Sa banor i ka afërsisht sot Sllakovci? Po, unë po flas, ky për herë ka qenë fshat i vogël me banor, po fshat më i vjetër në këtë farë zonën e Malësisë Gjegovcit. Ma i vjetri. Ma i vjetri është. Fshati jonë krahasohet me një fshat që atje Plitkovic dhe me lagjen e Tashallit Gadimës Tepër. Plitkovici që atje? Që atje është kufi me Lipjanin. Po. Është shumë fshat i vjetër. Mirë po, Edhe atje s'ka met kur gjë. edhe atje s'ka met. Mirë po, ky fshat nuk ka pas shumë familje, se nuk ka territor gjonë, po ka pas mas shumë të deri 35 familje. Deri 35. Po mesataren e ka mojt një 2-3 dekada, 27 familje, 30 shtu. Tasht, Tash krejt janë 5 familje. 5 familje. Po. Tash janë krejt Këta 5. tjerët apo vinë vikende? A, banorët që janë shpërngul, zakonisht shpërngulën, pjesa jonë shpërngulën ka Ferizaj, edhe pse jem në administrimin e Gjilanit. Po me Ferizaj mangat këto. Për shkak se territorin e ke ma afër Ferizajt, dhe kanë ble për me bën unë Ferizaj, për shkak se është çmimi më i lirë se në Gjilan. Gjilani është vend zë të një. Gjilani shkon me Prizrenin. A Ferizaj është ka sipërfaqe më shumë dhe është ma letë me jetu për njerëzit e varfër. Ma let. Ma letë është me jetu në Ferizaj. Ti ke vendos me nejt këtu, a ke ble dikona? Unë me thënë drejtën kam tre djem, Ti rujt Zoti. edhe një vajzë, të fundit i kam binak, vajzën me djalin. Ti rujt Dy Zoti. të mëdhajt janë shpërngul Ferizaj. I vogli, edhe ai e ka shtëpinë, po Edhe ai në Ferizaj, a? edhe ai, jo këtu është, ai është kam ndihmon edhe pak, sepse edhe ai i ka ardhë koha mu martu, edhe ai do të Do të me shku mas, me gjallnua. mas të fejumës atje, me shku, me gjetë një punë, me punu. Ku në gurbet a këtu? Jo, jo, në Ferizaj dikon me Ferizaj. punu. Po ata shumicën i kam në arsim, ata Kejt pas kanë nga aty, a? Dy reja i kanë punoj në arsim edhe njëni djalë, tjetri është kanë firmë kështu ti bërcukut. Për ndryshe Baci Jakup u marrë me arsim, sa vjet je marrë me arsim, Baci Jakup? Po prej vitit 79 kum punu në arsim. Prej 79. Po, kështu që edhe tash edhe ma përpara, kur kum punu une, se e kemi shkollën e përbashkët, kishna pole dy Sllakovca dhe Gadishi. Përbashkët? Po, janë edhe dy paralele ndodhme fizike, edhe Sllakovc tepër, edhe Gadish, mirë po, Është një drejtoria shkollë, po. është Kishnapole. Shkollën e kemi ndreqën vitin 2014, përmes një organizate. Jo qeveritare, Caritasit Luksemburgut, e cila e fitum atë grant duke bashkëpunu me kryesinë e fshatit dhe ne si drejtori e shkollës, i ndajtëm ekipet me sektorë. Në realitet aja ekipa e Caritasit na i dojti se na krejt banorët tentojshme për një shkollë më të re, gjithë me shti mjetet në shkollën e re, sepse kishme një shkollë të vitit 1968-ës. Me thonë para se m'ja nis ti. Po, unë atëherë në shkollë, jam konë veç vitin e klasën e 6, kur kum dalë në 68-ën, në shkollën montazh. Ato shkolla i kanë re qysh sistemi jugosllav, kanë qenë një 40 shkolla në Kosovë, një modeli, për ta përshkruaj se je Gjilanas, e jonja ka qenë Gjilan dhe në Shurdhan. Shurdhan, po. E njëjta ka qenë. Shurdhan, po. Ka për me dalë atje në Kumanovë. Kështu që bile, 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 ata Shurdhani edhe mas neve kanë prish atë shkollë. Po, a? Po, ata ma frek e kanë prish. Dhe e kemi prish shkollën e vjetër në vend shkollës vjetër e kemi ndërtu shkollën e re 2014 me Caritasin e Luksemburgut. Dhe, Ti je konë edhe drejtor? Edhe drejtor isha, u dasht mu angazhu, u dasht me angazhu ekipet, dhe e fitum 400 mijë dhe na ndihmoj ish kryetari komunës Gjilanit Qemajl Mustafa, që e falenderojmë, na u ka përgjigj për herë si trevë, se jemi konë treva ma izolume, edhe për objekt shkollor, edhe për infrastrukturë, ai atë sa ka pas mundësi na ka ndihmu dhe ka participu edhe një 100 mijë euro për grantin që kemi fitu. Mirë, po tani Caritasi Luksemburgët e ka pas programin e vetë, ne ka do na për sektor ato mjete. Na ka do për shëndetësi, për bujqësi dhe për gjinin femërore. Kështu që kur i përpjestum në katër vena, mu si arsim, si në, për arsim, për po. shkollë, më takun veç 150.000 euro. Edhe 100.000 të komunës? Po. E, jo, dhe ato u dashke me shku në ah, për sektore. Okay. Kështu që ishke në atë kohë, qeveria e Hashim Thaçit, me ta përmeni si këshilltar i arsimit, ishte Ilmi Ramadani nga Novosela e Kamenicës, po. Atë kujtohet, ku është? Edhe ai na ka nimu, edhe një 200 mijë euro na ka dhonë, dhe shumë shokë tjerë të na nimu, shka ishin qeverit të Edhe pas i bo shkollë. Dhe i bënëm një... Sa nxënësa i ka pas atëherë ajo shkollë? Po flas për 79 kur kom fillu në arsim për krejt, kjo drejtori ka pasën afër 600 nxënësav. 79? 79, afër 600 nxënësav, pa një 10-15, dhe ka pas 3500 banorë. Komplet të katër katune. Ka, se na jemi një bashkësi lokale, e kemi një shkollë përbashkët, e kemi një aballonë përbashkët, e kemi pas zyrën e përbashkët, dhe llogari, veç e di që do me fshatrat po. vogla. E ka pas 3500 banorë, ka pas gjallni, edhe pse jemi kum pa infrastrukturë, ka pas banorë, ka pas gjitha. Dhe tani, Për herë tu u shpërngul njerëzit. Tash sa janë? Ma shumë ti u shpërngulën edhe në luftë. Kur fillova punën 2010-ën si drejtor, pata 300 nxënësa. 2010-ën 300. Po, kur dola në 2021-ën, afër 2022-ës se 12 vjet si drejtor, i lash drejtorit pas meje, 70 nxënësa, tani, se jam kontakt me shkollën, tani ka dikun 40 nxënësa. 40 nxënësa. Do më thonë, unë sa kom nejtë për 10-12 vjetë, për çdo vit, u largojshin ka një 20 nxënësa. Kodri ka qenë i mirë, edhe tani është i mirë, po, po, nuk ka nxënësa. I ka edhe pjerrinat, i ka edhe banjot, i ka edhe për ato pjerrinat për fmit hendikosa, krejt i ka kushtet. Po si Jakup ti po mirresh edhe me blegtori, me bujqësi, a? Me thonë drejtë një blegtori shumë e vogël që na ka mbet si trashëgimi prej prindve, se jo aq, jo, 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 veç sa qyre, tash me thonë drejtën, unë po të përcjelli ty nëpër emisione ku po shkon te këta blegtorët ata shumica po thojnë e kam hobi. Nuk e di, unë nuk e kuptoj termin hobi, ashtu ata qysh, qysh pja pranoni ju, po. hobi është diçka jashtë aty në standarde jetësore. Hobi. Ndërsa me majt blegtori nuk është hobi, po është nevojë e domosdoshme familjare. Është nevojë e domosdoshme. A ke majt edhe kur ke punu? Kum majt edhe kur kum punu. Po, po jemi kon me vllazni, po nuk kum hjek dorë prej tyne, i kom, kum ndihmu, na u kanë A çohem pak? Po, çohem. Hajde çohem pak. Sa copa i ki tash, Baci Jakup? Tash i kom 10 lopë të mdhaja të qumshtit. 10 lopë qumsht. Edhe 10, 10 viqa. Edhe 10 viqa të vogël, a? Po, të vogël e të mdhaja të mesëm, po. Edhe i kam 20 copa dele. 20 copa dele. Po. Qëto, qëto i paske për hobi, po më Po, që, para 3-4 vite kisha afër 100 copa, para se me dalë pension, dhe e shita, po i nala për qef një 10 copa, tash jenë bo 20 copa. Tash jenë bo 20. Nuk i lon. Qëto për hobi i paske? Nuk i lon më bo ma shumë, se s'kam I ke lëshu, a? Po janë lëshu. Po që doni mi po do kingja që aty shu? Hajde i shohmi bikat njëherë. Ja, bikat janë, ata i po më që ata, api? Po. Pi fotografon. Po. Ë, ti, a po, a po punon edhe me qumësht, do me thonë, a? Jo, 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 jo. Veç viqat e thithin. Veç, kështu nuk po shet kurgjo, a? Jo, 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 nuk ka këto, nuk ka këto që e merr. Qëta dy, këta nuk i ke lëshu, a? Nuk janë këta për fushë me shku për natyrë, se këta janë gati për në treg. Për treg. Po, duhet mi pas një 400 kg, edhe ashtu një 450. Tash, qëta dy edhe te tjera edhe 10. Edhe te, edhe te ti kam ma të vogël se këta. Ma të vogël, edhe ata dejnë sa i mon, dej kur të bohen qekaq, a? A, po, ata për vitri bohen qekaq. A ke shit heq vitin e kalum? Po. Sa po. copa i ke pas? Kom shit një 7-8. Po. A pja vlen baci Jakup me u marrë me blegtori si pensioner apo del po, diçka? Jo, si qëre ata mu më ndihmojnë, djali më ndihmon, që është hala pa u martu, edhe në këtë vjet pe provoj se nuk, nuk muj unë Vetë me dënu djalin me lonë këtu, se i kanë shku shokt, Mandej edhe ja reja nëse edhe me pranu me ardh këtu, s'ka shoqe për me komuniku e sene. Hajde këqyr mi kingjat se ki merak. Hajde, ku i ki kingjat, qëtu, a? A do me dalë edhe ti në Ferizaj, a jo? Po shë qa. Ka të shkojnë kejt, thuj edhe unë. Do të me shku, atje i kam shokë të arsimit krejt. E kur është e marume kjo ndërtesa këtu? Kjo, kjo? Po. Jo, kjo është e marume, apo shë, minjëherë në kohën e luftës. Kohën e luftës. Po, minjëherë sa m'u strehu pak. A, që, veç të vogël i ki, a? Qërë sa të mija. Të mëdhaja s'po mon, bac Jakup, a? A? Të mëdhaja s'pi mon. Të mëdhaja, dele, jo. Jo, kom dele të janë shku në fushë. A, i ke, sa dele i ki të mëdhaja? 20, edhe këtu janë 20 kingja. 20 kingja, 20 dele, a? Po. Këto për kurbana pi mon, a? Po janë një 7-8 bojnë, tjertë janë femna, rrinë. Vallaj bravo bac Jakup. Këta janë shëndetshëm kingjat shumë. Ja të mirë ku kanë shumë. Çfarë e ke, çfarë? A po mon mu kujdes për ta? Po, nuk ka problem këta. Nuk ka problem këta me këqyrë, se janë pak. A kupton, me konë pak, letë është. Çfarë? Çfarë? Mashallah, bac Jakup. Bravo të koft. Sa je i fort, halo. Masi ku ke mirë, s'ku ke dobësu. Mos u nal. Nuk del, nuk del, nuk del. Në sa po çohesh, bac Jakup? Qysh pe nis ditën? Jo, në nuk çona për Po kështu në katun. Nuk çona qaq shumë për bakti, po. se po në si shprehi më ka met. Ka met me çu herët, a? Për me shku në punë, në 7 për herë çona. 7 do të më çu, ka pak me pregadit. Një kafe. Një kafe me të shoqën. Mandej, shkojmë, çka kemi nevojë. Naj lopë me mjelë që na duhet për qumësht, atje i kom do viça, po dhe me pa. Hajde shkojmë i shomi edhe ata. Që ky? Ku ka fjeta? Ky, që është A i rrezikshëm Jo, është jo, ky? jo, jo, hajde, hajde. Çfarë është ky? Jo, nuk e di çfarë, nuk e... Nuk e di, thuj me rëndësi po mru. Po, është Pa qenë, pa qenë s'po bën, a? rojtari i mirë i oborrit. Qaq, thuj, qa jon vynë mu? Këta poshtë? Kojshi, vllazni? Këta janë kojshi edhe këta mirren me të njëjtën lëmi, po ma shumë ky mirret me viça. Me viça. Po. Po edhe ti me viça? Viça dhe lopë. Edhe këta nuk i ke lëshu, a? Po viçat jo, lopë po. Se këta janë tri. Hajde i shomi. Farë natyre, baci Jakup. Hajde ti qiko. Qëri sa të mirë, qëri. A, loqko kam bë. Ta kejt mashi, a? Krejt. Qëri sa të mirë. Hin qiko. Shumë të mirë ku kanë. Ka sa i kanë? Ka dy muj. Ka Kejt dy janë, muj. Kejt një kejt kohë, janë a? mas janarit. Kejt janë mas Kejt, janarit. kejt si vjetit, a? Po, kejt janë si vjetit. Ka dy muj. Ja, lo, qaj ku ka i jeshëm shumë qaj. Këta për vitrira atona, Po, këta tash edhe pak shkojnë me lopë. dhe në sa kila pimon ti baci Jakup? Tej 400 kg. Ma shumë s'pimon, a? Jo, jo, se na kushton. 400 kg pi jep tani, ha? Po, Ka sa, ka 5 euro kila, ha? 5 euro. Mirë, mirë, elhamdulillah. Këta ka viti ri ka një 2000 euro pi bëj kanë, ha? Po, Qa ty pari? Nashti bash 2000 jo, po 1800, 900, në një 2000. Qa ty pari? Varet. Që ky nipi orë për Ferizajt? Ti Ferizajt orë, Po ha? vinë këta. Ani mirë, ja ka bo, ka Merë thonë. kë, A merë. pi vihet? A? A pi vihet? Po, kë ko, kë, ka qef këtu me jetu. Ka qef këtu me jetu, a? Sa të rritet edhe pak Po. këtu i. Ani, ani, si ta ngrejnë veni vetë. Ja, Që kë, ka Ky qef. Gilangjia i Ferizajt, a? Po, kë Ferizajt. I ka i tjetruj. Druti pas ke bo? Po, drum, po, po kena, na. Pasuni tonë, të malit. A keni tokiq? Po, kem tokë sa dush kem. Bukën për dimër apo mund me javë bo? Kuna? Gjove. Baktive, po, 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 po. Sa tokë po mjell, baci Jakup? Mi, mjelli 4 hektar grun, edhe misër 2 gjysë 3, që mbarat që shpefje. Edhe qështu, tani një pjesë grunit e nali për bakti, një pjesë e qenë mlim, për buk, pak hargjohet, pak hargjojnë njerëzit sot ushqim. Baci Jakup, na të falenderojmë shumë. Faleminderit edhe për juve. Zoti ju rujt, inshallah shihen veç për të mirë, e punë t'ju vini hecin, shkojmë me që pi, shumë mas, mas mari. Ka një ujë të ftohtë, hajde, Kismet. hajde, apo vini. Hajde na përshëndetmi që tu me këta, që janë të na këshyrë. Kush është të në, aha, Eh, ha, ne faleminderit shumë. edhe tani e pim tani Faleminderit ujë. shumë. po, Faleminderit. Faleminderit shumë.